Firmat që kanë kontrata publike të hapura që nga janari 2020 do të kompensohen për çmimet e rritura të materialeve të ndërtimit. Por deputetët në Komisionin e Ekonomisë kërkojnë diferencim në kompensim të kompanive serioze dhe atyre që zvarrisin punimet. Ka filluar kontrata të zbatohen në datë 1 janar 2020. Është me vonesë dhe vonesën ju e njihni, nuk e njihni për penalitet, po e njihni edhe për të paguar. Dhe ka ngellur me 50% punimeve me pavarësi se është me vonesë jo kontraktuale. E tjerë me radhë dhe, këtë 50% e punime me ju do ja kompesoni, se kjo e ka lëmë për datën 8.5.8. Shqetësimi vjene dhe nga deputetet e tjerë që e gjukojnë vendimin të pa plëtsuar. Por që ne duhet t'ju ofrojmë edhe privilegjin që të kompesohet. Të rrisim nivelin e transparentës. Kërkesat janë gjukuar si të drejta nga artuesit e aktit normativ që thonë se do t'ari shikojnë atë. Në duhen minuta të kësaj mbledhje të zbardhura që të marrim parasysh një për një çdo element që u ngrit këtu gjatë debatit, ndoshta për një akt rri normativ. Si pas dokumenti, të gjithë operatorët ekonomik që ka një kontrat publike të lidhur me institucionet në vënd, të të kompesohen deri në 30% për qmime të rriturat të hekurit, qimentos, bitumit dhe tubave plastikë.